Mirëkthyer sërish këtu në studio, ndoqëm edhe promo në ndeshjes që do të mbahet nesër pasdite në kryeshtet, ndeshja e parë ndërkombëtare nën monitorimin e UEFA dhe FIFA në studio kam nën kryetarin e klubit futbollistik Prishtina Primuçiçi. Mirëseva. Përshëndetje. Na intereson fillimisht dim nga informacion që kemi marrë, vrejmë se klubi tashmë ka mbritur, në cilën orë ka pas probleme, janë vendosur, janë pritur mirë. Po, dhe më thonë, Sivaspori ka arritur në Prishtinë dikon rreth orës 15, janë akomoduar në hotelin Swiss Diamond, edhe sipas protokollit që kemi bërë zyrtar të klubit, gjithçka ka shkuar në rregull. I kemi prit dhe nesër shohim se si do të kalojmë. Cila do të jetë agjenda e lojtarëve apo e klubit në përgjithësi deri në ndeshjen e nesërme? Pikërisht, domethënë tash gjatë orës, po më gjatë pasdites së sotme, do të ketë takime te kryetari i Komunës Prishtinës, pastaj te ministri për sport, rini dhe kulturë, dhe do të jetë një konferencë për shtyp pikërisht në orën 18 në hotelin Swiss Diamond. Mandej do të jetë një dark ashtu të them e përbashkët e kryesisë klubit dhe mysafirëve që kanë nga Turqia, sepse pjesë e delegacionit të Sivasportit është edhe Lenta Theksoca, është edhe kryetari i komunës së Sivasit, i cili do të jetë mysafir edhe i kryetarit të komunës së Prishtinës edhe i klubit ton. Normalisht që edhe legjenda e gjallë e futbollit të madh brazilian Roberto Carlos, trajneri i skuadrës, ka ardhur komplet me ekipin më të mirë të mundshëm. Do të thonë, ekipi nuk do të servitet sonte, do të hyjë direkt në ndeshjen e nesër. Po sipas bisedave të para që kemi pas me mysafirët që na kanë mbërritur sot në kryeqytet, do të thonë atave që kanë kryer sot një stërvitje paradite profesionale, dhe kështu që dojnë të akomodohen mirë, ta presin, po më të presin takimin në zargonin sportiv si duhet të kenë freski. Klasim pak edhe për stadiumin e kryeqytetit, a është gati, është komplet i përgatitur për të mirëpritur tifoz të kryeqytetit e për të mirëpritur një ekip si ky turk? Po ne i kemi bërë domthonjë gjitha përgatitjet e mundshme, duhet sigurt të falenderojmë absolutisht Kuvendin Komunal të Prishtinës, të cilët në momentin e fundit kanë pas vullnet shumë të mirë dhe kanë ndërhyrë atak që sajohën disa probleme në stadiumin e qytetit, sepse dihet që stadiumin e qytetit është ndërtuar ka herë, domethënë më shumë se 60 vite, dhe ka pas nevojë që të sanohet më herët mirë, po në këtë moment, shpejt e shpejt, jemi munduar që thjesht mysafirët, klubin gjigant që vjen nga Turqia, ta presim në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të jemi faqebardhë para tyre, sepse dihet fare mirë që infrastruktura sportive në Kosovë gjithka është e të mërshme, si ashtu ka qenë edhe në stadiumin e qytetit në Prishtinë, mirë po mendoj që dikon ndoshta deri në 60% veç i kemi plotësuar ato kritere të cilat i kërkon FIFA dhe UEFA, që janë të shumta dhe është vështirë për një kohë kaq të shkurtë që të realizohen të gjitha, po mendoj se ja kemi arritur qëllimin, pra po them fal vullnetit të mirë të aksionarëve të klubit edhe Kuvendit Komunal të Prishtinës. Përderisa përmendim kriteret e UEFA dhe FIFA, si vlerësoni ju që kjo është ndeshja e parë që mbahet në monitorimin e këtyre dyjave? Ka pas ndeshje ndërkombëtare që Prishtina ka zhvilluar edhe më herët mjerisht jashtë territorit të Republikës Kosovës për arsye se kemi pas infrastrukturë. Mirë, po kjo është e para ndërkombëtare zyrtare në orarin zyrtar të FIFA-s edhe të UEFA-s. Edhe kështu që e kemi prit me dëshirë më të madhe, është një punë e shkëlqyeshme që ka bërë presidenti i klubit pas shumë negociatave. Kemi arritur që thjesht ta bindim gigantin turk të vijë në Prishtinë, sepse vitin e kaluar ka qenë i tretë në tabelën përfundimtare të ligës turke, pastaj pjesëmarrës në garat e Champions Ligës dhe Europa Ligës, kështu që për neve është një nder shumë i madh për qytetarët e Republikës Kosovës, për adhuruesit të Prishtinës që për sa afërmi ta ndjekun këtë takim, sepse aty do të ketë edhe 3-4 futbollistë të cilët janë edhe pjesë e kombëtarëve shumë të forta botërore, si për shembull Sisinjo, pastaj një futbollist tjetër nigerian i cili është përfaqësues i kombëtarës nigeriane, pastaj një përfaqësues turke, një përfaqësues i Afrikës së Jugut, dhe kështu që edhe djermoshat tonë do ta kenë rastin që thjesht përballen me ata dhe ta shohin veten ku janë. Kështu që prapë thonë rezultati nuk është në plan të parë për Prishtinën, me anësi që është çel një derë që thjesht edhe ne t'i afrohemi ndeshjeve të mëdha ndërkombëtare, është me rëndësi shumë që t'jen qytetarë, tifozët tonë në numër sa më të madh,
në stadion, në mënyrë që edhe neve si klub të na jepet mundësia të vlerësojmë me një notë pozitive, sepse do të kemi edhe inspektor sigurisht të FIFA-s dhe të UEFA-s që do të jenë në stadionin e shtetit në Prishtinë, edhe sigurisht se do të na japin një notë, shpresoj, shumë pozitive, në mënyrë që ne në të ardhmen ta kemi derën e hapur dhe të shkojmë të trokosëm në ndonjë klub edhe më të madh, edhe më me renome, me cilën shumë shpejt do të jetë në Prishtinë. Djedi kurretorës 16 ka ndalë edhe në shitje biletat për këtë ndeshje. Ka pasur dhe më tani do një problem që mund të përmendet, apo si ka shku kjo, keni do një statistikë sa biletat gjithse janë shitur, apo sa do të ketë kapacitet stadiumit të përmbush gjithë këtë interesim të qytetarëve? Zyrtarisht, organizatori, po mënoj, ne si klub, ja kemi besu kë eventit, po mënoj, shitën e biletave dhe organizimin e një pjesët të aktivitetet tjetër jashtë sportiv, po mënoj, shitën e biletave, pas taj akomodimin e personaliteteve cila do të vinë në VIP e tjera tjera, janë 16.000 biletat të lëshuara në treg dhe kështu që për fatë mirë, si pas informacioneve që unë i kam direkt nga kushtrimi, do më thonë që është dje janë shqitë për 1.000-4.000 bileta, do më thonë është duke shkull jarë zakonisht mirë, edhe unë i kësha apelut gjithve që mos talonë në momentin e fundit, sepse ne gjithmonë i mësuar që gjithmonë të i marim biletat në momentin e fundit, janë disa pika edhe në kryeqytet, do t'jene një edhe në Prizren, edhe kështu që shpresojmë që në esër stadiumi qytetit jetë përplot, të jemi shumë të kujdesshëm të mos kemi ovacione racore, pastaj ndonjë skandal tjetër me të cilën nuk besoj, po me gjithatë është mirë që prapë pëthom edhe kësoj radhe të ajopim një provim në cilën e kemi para vetës. Ta dinë edhe qytetarët dhe rikur është momenti i fundit kur ata mund të blejnë bileta? Po, nesër në ora 15 do të hapën dyrët e stadiumit qytetit, kështu që mendoj që pas orës 15 veç është tepër vonë, sepse, më pëthom, bazë të statistikave të djeshme, përsot nuk kam informacionande, sepse gjatë gjithë ditës kemi pas obligime tjera, jemi marrë me përfaqësuesin, po mënoj me mësafer që kanë nga Turqia, nuk e di, po si pas në që se shkojmë për ati parimet që dita mirë shijet mëngjes, atër ne kemi po një ditë shumë të mirë djenë mëngjes, shpesoj që edhe nesër tjetë ashtu edhe ta përfundojmë ashtu si është mas mire. Të përmendim pak edhe çmimin e biletave? Po, është shumë me rëndësi, ne kemi menduar jarë zakonisht shumë edhe për gjepin e qytetarëve të Kosovës, duke pas parasysh edhe krizën ekonomike e cila është në Republikën e Kosovës, një bilet 2 euro, 3 dhe 5 euro, mendoj se është një çmim absolutisht i kapshëm për gjithë njerëzit, edhe në shpeshherë thonë që gjithë qytetarë i Prishtinës edhe i Kosovës dhe letë logarit që mos të pinë 2 makjato apo një pasqet cigare, si stuhet në zërgorin popullor, edhe me panë ndeshe futbolin me të vërtet t'ja blenë, sepse pra për thëmë ta kemi një ekip me një trener cilin shumë gjeneralta kanë pasë ondër të shofim në televizor e demo gjallë, është knatësi. Të flasim pak edhe për klubin e Prishtinës, janë lojtarët gjithë gati, me qenë se dim se në Mosgaboj 2 apo 3 prej tyre kanë qenë edhe të përzjedhur për lojën Kosova-Omani që zhvillohet të djelën, mirë po si pas tyre ka qenë më rëndësishme të jenë pjesë e kësaj ndeshje që zhvillohet nesër. Po sigurisht ata dy futbolistë të cilët kanë qenë në listën e trajnerit e përfaqësues Kosovës, kanë qenë Mentor Zdrella dhe Kushtrim Mushica, të dytë normalisht që kanë vendosë të ndihmojnë shokëve të klubit të Prishtinës, dhe ajo nuk paraqet ndonjë problem, po edhe të ishin shkuar ata dytë në përfaqësues se Prishtina ka potencial, ka lojtarë të mjaftueshëm që ta sfidojë Sivasporin. Është mirë, atmosfera është e mirë, kemi disa një pjesë të madhe të futbolistëve që ende janë në petkun e Prishtinës e cilët e kanë shiju edhe ndeshje ndërkombëtare jashtë Kosovës, po mënoj shumë ndeshje në Gjermani edhe në Zvicër, edhe ndeshje në vitit kalum që kemi luajtur me yjet e Kosovës që luajnë për klubet e mëdha botërore ku kanë qenë mbi 20.000 spektatorë në stadiumin e qytetit dhe kështu që nuk paraqet ndonjë problem. Problemi ky është që njerëzit vinë në stadium të bëjmë një atmosferë të cilën e pres peplisave sepse janë tifoz të cilët dinë të bëjnë koreografi të bukur edhe më thonë më të bukur në Ballkan dhe kështu që t'ju tregojmë edhe turzhve që edhe ne dimë të organizojmë, t'ju tregojmë edhe botës që edhe ne jemi pjesë e kësaj bote, nuk jemi njerëz që nuk dim që është sporti dhe kultura, mendoj që nesër do të japim një provim jashtëzakonisht madhë, cili është shumë i mirëseardhur për Kosovën në hapat e ndërkombëtarizimit
cilën veç jemi duke punuar me vite e vite. Plasim pak edhe për prezencën e personave institucionale apo fytyrave politike e të tjera që do t'jenë prezent, që tashme kanë konfirmuar ndoshta prezencën e tyre në lojë? Po, është në nënësi të cekët se shumica zyreve diplomatike që janë në Kosovë e kanë gjithë e kanë konfirmuar ordën e tyre. Pastaj ne kemi dërguar ftesa me presidencë, qeveri, ministrin për sport në kuvendin komunal të Prishtinës, të cilës do të jenë gjithë nesër në tribunat e stadiumit. Nuk i kemi harruar as ata të cilët kanë kontribuar për klubin e Prishtinës edhe sportin përgjithësi në Kosovë. Nuk i kemi harruar as familjarët e atyre që sot nuk janë në jetë. Domethënë kemi menduar për gjithë, ndoshta kemi bënë ai gabim sepse edhe ne jemi njerëz, ndoshta kemi harruar dikon, po në mërë të klubit unë për mes emisionit të ujë shumë të respektuar, edhe në qësë se kemi haruar dikën, atëherë lirisht letë jam synë dyrëve të stadiumit, sepse dhe ta kemë gjithë mund dhe rënë hapër. E thatë, ndoshta më shumë se dyherë që sinqerisht drejtuatin nuk është edhe shumë, do me thënë, nuk është rëndësishme, sa është rëndësishme ajo që ne të dalim mirë në sytë e UEFA-s dhe FIFA-s, me që nësemi të monitoruar nga ta, por e kemi atë dëshirën që të fitoj Prishtina. Absolutisht. Edhe du me ditë ndo një rezultat nga ana jote, ndo një prognoz? Po, unë mënoj që prapë thëmë rezultatë nuk është me nënsi, po qashtu du të me thonë mirë, po në që se më vetë, sinqerisht atëre, normal që kanë dëshirë të fitoj Prishtina. Ashtë e pa diskutushme, edhe unë mëndoj që rezultatë i përfëndimtar do tjetë 3-2 për Prishtinën. Ishala, dhe në ashtë të qysh pëthamone, edhe normalisht që edhe djemë tonë me këtë rezultatë, sigurisht se do të kenë një infuzion shumë mirë për armërinë e tyre, sepse unë mendoj që veç ka fillu një epokë e re e futbolit të Kosovës, edhe njerës dalë nga dalë këta quna, këta fëmi tonë të cilët veç postërvisin, po punojnë, besoj se do të shkojnë hapave të atyre futbolistve që ne jemi mburë, sidomos në këtë vit që po kalon gjysë aktiviti me prezencen e 7 futbolistëve në kampionatin botërot futbolit. Do më thonë, në historinë e popullet shqiptar, enda nuk kanë dohë që 7 futbolistë të kombit tonë tjenë pjesmas në një kampionat botëror. Kështë që edhe këta tri, edhe ato treja, edhe këta fëmi që po rritën sot e kësa e dite, të mburemi me ta dhe thjeshtë mendojmë do shta dhe për një kampionat botërori cili apo evropiani cili na pret viteve tarshme. Duke shpresuar që rezultate i përfundimtar tjetë në anën e ekipit tonë të Prishtinës, besoj që klubi ka menduar edhe ndo një rast feste pas lojës, në qofse vesë ndodhë kjo, që ka kemi pas lojës, a ka diçka në agendë të planifikuar? Po, do më thonë, pas përfundimit të ndeshës është after party në diskotekën Duplex, ku sigurisht se do të kenë mundësi që edhe tifozët, edhe qytetarët, të arktohon edhe me futbolistët e Prishtinës, po edhe me futbolistët e Sivasporit. Oke, edhe pa dyshim që klubi i Prishtinës nuk me ndëndaljen me kaq, gjithashtu edhe gjithë federata e futbolit Kosovës ka synimet të tjera, besoj që ka kemi në plan për sportin ton, për futbolin në veçanti? Po dhe kjo ndeshje cila po do të zhvillohet nesër, është vazhdimësi e punve që kemi bo nesi klub, pra po thëmë presidenti i klubit ka pas takime shumë të rëndësishme me klubet gigantit Evropës, si me Borussia Dortmundin që është nën kampioni botës, vitin e kanum ka qenë, pasaj ka ardhë kontakti edhe me Sivasporin, mirë por ne kemi pas kontakti edhe të më hershme, po mirësht nuk kemi pas infrastrukturë të mirë sportive dhe thjesht jemi tërpru, ndoshta taftojmë në një klub të madhë të vinë kërë qytetë edhe s'kemi pas ku e qojmë. Kjo është një vrejtje edhe në sugjerim shumë i madhë për institucionet të ona me cilat ne kemi bo kërkesa me vite e vite. Për shambull është projekti fundit të cilën e kemi dërguar në prill të vitit 2011, dhe gjitha institucionet asoj kohë edhe tashme që jënë, kanë heshtë edhe përgjegjë atyre përfëndimtore ka qenë zero, dhe më thonë që jënë përgjegjës, e tash ne duhet të shkojmë në premisionet të flasim dhe të gëzohemi që kemi marru dy toalete, gëzohemi që kemi bo një VIP tribun, gëzohemi që kemi ndërtu një vend për gazetar, ose kemi ndresh një fush futbolit. Kjo është paket mërshme, është jo e mirë, sepse ne
me vite e vite kemi investuar që ta mbajmë gjallë futbollin, sepse kemi ditë që kjo ditë do të vijë shumë shpejt. Po të ishin rregulluar këto në vitin 2010-2011 apo edhe më herët, sot do të flisnim për ndonjë klub të madh, ndaj Real Madrid, Barcelona, Bayern München apo Milano apo ndaj klub tjetër që ta sjellim në kryeqytet, jo mos flasim për i kemi ndres dy drejtor apo diçka tjetër. Okay. E treguat që është krijuar një vend i posaçëm në stadium edhe për ato të gazetarëve. Kur jemi tek mediumet, do të ketë transmetim direkt, patyshim? Po, të drejtën ekskluzive për transmetimin e kësaj ndeshje ka Radio Televizioni i Kosovës, me cilin kemi kontratë edhe për edicionin 2014-2015. Do të jetë vendi rezervuar për të gjitha mediumet të cilat janë të akredituara për këtë ndeshje, sepse do shkojmë me kriteret të cilat i kërkon FIFA dhe UEFA, që janë shumë të qarta dhe shumë strikte. Pastaj në stadion normalisht se mungojnë edhe disa zona, ashtu të them, të cilat janë kriteri i FIFA-s dhe UEFA-s. Për shembull, na mungon vendi për persona me aftësi të kufizuara. Fatkeqësisht, na mungon dhoma antidopingut, një dhomë për mjekun, një dhomë për përfaqësuesin zyrtar të FIFA-s e UEFA-s, dhe zyrtarëve të ndeshjes, referve etj. Po, megjithatë, jemi munduar prapë potencoj në bashkëpunim me Kuvendin Komunal të Prishtinës që sa do këtë do të tje japëm një pamje edhe mos të skuqemi para mosafirë, po besoj që do të jemi krenar. Edhe njerë për thamë, lutja imi është që të jeni numër sa më i madhe i tifozve, të bëjmë një atmosferë shkëllqyshme, të i presim ashtu që e kemi tradit shekullore mikpritjen, edhe në fund të mundi me rezultat si se thash 3-2 dhe të jorojmë rrugë të mbarë për në Turqi. Të shpresojmë shumë që për tifozët e di që do të ketë sigur, të që të shpresojmë që edhe rezultati do tjetë kështu si thani ju. Faleminderit shumë që ishit, e di që telefonat vazhdimisht nuk pëtë ndalen, gazetar shumë, i angazhuar shumë me përgatitjen dhe në detajin e fundit të ndeshjes. Urojmë që gjithë shka të shkojmë barë, faleminderit. Faleminderit shumë dhe jume.